Tashmë është bërë traditë që më datën 29 dhjetor Megateku ofron artikuj me çmime surprizë. Megatek, hipermarketi i vetëm i llojit të bëje vetë në Shqipëri dhe më i madhi në rajon, feston nesër më datë 29 dhjetor trevjetorin e hapjes së tij. Nesër aktivitetet dhe oferta do të arrijnë pikën kulmore, kur mijëra artikuj do të jenë me ulje deri në 50%. Presidenti i Megatek, zoti Dionis Teqja, ka lançuar nisjen e maratonës treditore të superçmimeve me rastin e ditëlindjes së Megatek. Tani më është bërë një risi që Megateku çdo datë 29 nëntor ofron një gamë shumë të gjerë artikujsh me ulje surprizë deri në 50%. Këtë vit, ashtu sikurse edhe vitin tjetër, ne kemi planifikuar mbi 2013 artikuj me ulje deri në 50%. Stafi i Megatekut ka ditë që përgatitet për këtë ulje. Tani malli është gati nëpër magazina dhe besoj vonë në orët e vona të natës do dali, kështu që dita e nesërme për konsumatorin dhe për klientin tonë të Megatek pret një fluks shumë të madh njerëzish, klientësh, dhe kuptohet që stafi Megatek do të jetë në dispozicion të tyre gjatë gjithë ditës për 3 ditë me radhë, nga data 29 deri në datë 31 dhjetor. I urojmë një vit të mbarë dhe pazar të marrë Megatek duke filluar nga dita e nesërme. Rreth 2013 artikuj janë përzgjedhur për familjet shqiptare, duke nisur nga artikujt për gatim, zbukurim, ngrohje, ndriçime të tjerë. Këto artikuj do të kenë një çmim special prej 50% ulje. Nesër Megatek pret me mijëra qytetarë që të kryejnë blerjet e fundvitit.